Përshëndetje, në seminarin e sotëm do të vazhdojmë me shkrimin e formulave të cikloalkaneve dhe cikloalkeneve. Si fillim, po e nis me shkrimin e një formule të një cikloalkani. Shembulli që po marë është klor 1, ciklo propani. Hapat që ndjek për shkrimin e kësaj formule janë njësoj si në rastin e videos që unë bëra për shkrimin e hidrokarbureve aciklike. Në këtë rast kemi hidrokarbure ciklike, në rastin që unë po marrë janë cikloalkane. Atër bëj një analizë. Fjala parashtesa për para ciklo, do të thotë që unë nuk kam të bëj me një varg linar, por kam të bëj me një varg ciklik. Vazhdojmë, parashtesa prop më tregon që unë kam të bëj me një varg ciklik me numër të atomeve të karbonit 3. Pra numri atomeve të karbonit që vendoset në cikl është i barabart me 3. Pra parashtesa an më tregon që unë kam lidhjet midis atomit të karbonit me njëri tjetrin, janë lidhje një fishe. Nuk kam prezencën e lidhjes dy fisha. Kam dhe një, në këtë rast, ju shikoni që zvëncusi për para, do me thënë një hidrogen, i atomit të karbonit të zvëncuar me klor. Pra, nuk kam rastin e përgjithshëm që meret për rastin e metileve apo të etileve si radikale, por kam rastin e klorit. Atëherë, pasi bëra analizën e formulës, unë zgjedh ciklin me 3 atome karboni dhe cikli që merret gjithmonë në përshembuj është një cikl trekëndor, pra një trekëndësh. Në kulmet e së cilit, unë do të vendos atomet e karbonit. 1, 2, 3. Zgjedh një mënyrë numërimi, pra vendosjen e numrave korespondent bi atomet e karbonit si pas dëshirës. Po e nis në këtë mënyrë. Ju mund të nisni duke vendosu numri 1 nga atomi karbonit të kulmit dhe si pas sensit orar duke ecur, pra mund të vendosni 1, 2, 3 ose mundet të nisni njëshin atje ku unë kam vendosur 3-shin dhe të esni gjithmonë në sensin antiorar 2 dhe 3. Vare, do më thënë, mund të azini si pas dëshirës suaj është në preferencën tuaj, nuk ju kushtozon njeri në zgjedhjen e vendosjes numrave korespondent bi atomet e karbonit. Pasi unë kam përcaktuar ciklin, pasi unë kam vendosur atomet e karbonit në kulmët e këtij cikli, do të vendos pikërisht radikalet që i përkasin kësaj formule. Në rastin tim unë kam klor 1, do me thënë në atomin e karbonit të parë, unë kam një radikal klori, pra e kam këtu. Pasi vendosa dhe radikalin, do të plotsoj me hidrogen të gjithë pra këtë cikl propani. Do të plotsoj me hidrogen duke mbajtur parasysh në mendje që atomi i karbonit në këtë rast e ka valencën 4. Dhe shikoj sa lidhje shfaq. Atëherë, ky atom i karbonit të parë shfaq një lidhje që i përket brinja e trekëndshit me atomin e karbonit të tretë, një lidhje me atomin e karbonit të dytë dhe një lidhje me klorin. I duhet edhe një lidhje tjetër me hidrogenin për të plotësuar valencën 4. Filloj me atomin e karbonit të dytë. Atomi i karbonit të dytë shfaq një lidhje që është brinja e trekëndshit me atomin e karbonit të parë dhe një lidhje me atomin e karbonit të tretë, dy lidhje gjithsej. Për të plotësuar valencën 4, atëherë këti mungojnë dhe dy lidhje me atomet e hidrogenit. Pra dy lidhjet me hidrogenin. Dhe së fundmi plotësoj me valencën 4 atomin e karbonit të tretë, duke bërë analizën e lidhjeve që ai shfaq me atomet e karbonit
të parë dhe të dytë. Pra atomi i karbonit të tretë faq një lidhje me atomin e karbonit të dytë dhe një lidhje me atomin e karbonit të parë. Pra i duhen dhe dy lidhje me hidrogenin për të përmbushur valencën 4. Dhe në këtë mënyrë un kam shkruar formulën e hapur të strukturës së një ciklopropani. Për ta patur më të sakt, ju mund të meni dhe të analizoni sa hidrogjene dhe karbon keni në këtë formulë, duke u nisur nga formula e përgjithshme për një ciklo alkan, që është CnH2n, është homologe me formulën e alkeneve. Në rastin tim, në këtë formulë unë kam numrin e atomeve të karbonit 3 dhe më rrjedhimisht numri i atomeve të hidrogjenit më del 6. Atëherë shkruaj formulën molekulare C3H6 dhe shikoj nëse kam 6 hidrogjen në këtë rast. Kam 1, 2, 3 atome karboni. Me atomet e karbonit un janë në regull. Shikoj me numrin e atomeve të hidrogenit çfarë ndodh. Atëherë, në atomin e karbonit të parë kam 1, 2 në atomin e karbonit të dytë bëjnë 3 dhe 2 në atomin e karbonit të tretë bëjnë 5. Do thoni ju pse kam C3H5Cl? Atëherë e kam C3H5Cl për arsye se ky hidrogjen që është atomi i karbonit të parë, pra un po e fshij për një moment dhe po e tregoj që ky pra pikërisht ky hidrogjen që do të ishte këtu, po e bëj me të kuqe, ka ikur dhe është zvendësuar me radikalin e klorit, sepse un kështu e kam formulën, e kam klor 1 ciklopropani. Pra, pikërisht ky hidrogjen që mua më jepte, domethënë, formulën e një ciklopropani pa radikal, pa zvendësues radikalar, atëherë mua më ka ikur dhe në vend të këtij un kam vendosur klorin. Dhe nuk jam as pa gabim që numri i atomeve të hidrogjenit mua më del i barabart me 5 në këtë rast. Jam e sigurt që formulën time e kam shkruar në rregull. Ka marrë dhe një rast të një ciklo alkeni, është pak i vështirë, por gjithsesi duke ecur ap pas api, unë do ju tregoj se si mund ta shkruani këtë formulë. Atëherë, formula që unë kam përzier është ciklo butadien 1-3. Atëherë, është ciklo butadien 1-3. Atëherë, filloj analizën si në rastin e më parshëm. Rasti i thash, në rastin e më parshëm përcaktova parashtesën ciklo. Do të thotë që kam të bëj me një hidrokarbur ciklik. Vazhdoj me analizën. But, pa, fjala butan, mua më tregon që kam numrin e atomeve të karbonit 4 të vendosur në një cikl 4 këndor. Mund të jetë një drejt këndësh, mund të jetë një katror. Varet si e zgjidhni ju. Dn, do me thëmë parashtesa, para, ose mbaresa, si e keni quajtur ju, para prapashtesës n, që tregon prapashtesa n, mua më tregon që kam të bëj me një hidrokarbur të pangopur, dhe në këtë rast me një alken, që ka lidhje dy fishe atomet e karbonit me njëra tjetrën, dhe parashtesa para n, pra dia për para parashtesës n, më tregon që unë kam dy lidhje. Kam dy lidhje, dy fishe. Pra di n,
Kam 2 lidhje, 2 fishe, midis atomeve të karbonit me njëri tjetrin, ku këto atome karboni janë të vendosur në një cikël katërkondor që mund të jetë një dritkëndësh ose një katror. Kështu lexohet formula. Do të thonë kështu përkthehet për ta shkruar në strukturën e vet përkatëse formulën. Atëherë, unë zgjedh rastin e një dritkëndshi. Dhe vendos në kulmet e këtij dritkëndshi, vendos karbonet 1, 2, 3, 4. Vendos numrat korespondent në këtë mënyrë 1, 2, 3, 4. Edhe këtu ju mund të bëni një përzgjedhje si pas dëshirës të vendosjes së numrave bi atomet e karbonit. Mund të zgjidhni këtë, pra keni disa mënyra për të zgjedhur. Mund të zgjidhni njëshin duke nisur nga atomi karbonit në kulmin e sipër, vazhdoni në drejtimin orar 2, 3, 4. Mund dhe të zgjidhni rastin, pra rastin që po e bëj me blu, mund të zgjidhni këtë, njëshin tek atomi i karbonit në pjesën e sipër me, pra në kulmin e sipër dhe testni poshtë gjithmonë. 2 3 4. Pra, ju mundet të zgjidhni një mënyrë sipas dëshirës në vendosjen e numrave mbi secilin atom karboni. Atëherë un po marr rastin e që ka vendosur me kolor të kuq. Pra, po marr këtë mënyrë emërtimi, këtë mënyrë vendosje të atomeve të karbonit. Njëshi fillon në atomin e karbonit të skaj të sipër, vazhdojmë 2-shin, 3-shin dhe 4-ën. Pas kësaj, unë do të vendos lidhje 2 fishe, lidhje 2 fishe, sepse kam thash DN, kam pra prezencën e 2 lidhjeve 2 fishe, pikërisht më është dhënë në formulë 1 dhe 3. Do me thënë, lidhje 2 fishe unë i kam në atomin e karbonit të parë dhe në atomin e karbonit të tretë. Atëherë, atomi i karbonit të parë shkoj tek struktura, vendos një lidhje 2 fishe, dhe atomin e karbonit të tretë shkoj prapë tek struktura dhe vendos një lidhje 2 fishe. Pasi e kam plotësuar me 2 lidhje 2 fishe që i kam prezente, filloj të më thënë hapin e fundit të vendos hidrogenën. Atëherë, çfarë ndodh? Atomi i karbonit të parë shfaq një lidhje me atomi i karbonit të katërt. Shfaq një lidhje me atomin e karbonit të parë, një lidhje dhe një lidhje dy fishe që bëjnë dy lidhje, një fishe gjithsej. Pra, një lidhje me atomin e karbonit të parë dhe dy lidhje një fishe me atomin e karbonit të tretë, tre lidhje gjithsej. I mungon një lidhje me atomin, pra me hidrogjenin për të plotësuar valencën 4. Shkoj tek atomi i karbonit të parë për ta plotësuar me hidrogjen. Atomi i karbonit të parë shfaq një lidhje që i përkon pikërisht brinja e një dritkëndshi në këtë rast dhe një lidhje dy fishe ose dy lidhje një fishe, një edhe një dy me atomin e karbonit të dytë. Gjithsej tre lidhje. Pra dhe këti mungon një lidhje me atomin e hidrogjenit. Vazhdojmë të atomi i karbonit të dytë, shfaq një lidhje, dy fishe me atomin e karbonit të parë, pra një dhe një dy, dhe një lidhje, një fishe me atomin e karbonit të tretë që përkon me brinjën e këti dritkëndshi, gjithsej tre lidhje me atomet e karbonit. I duhet dhe një lidhje me hidrogjenin për të plotësuar valencën 4. Atomi i karbonit të tretë shfaq një lidhje dy fishe me atomin e karbonit të katërt, pra një edhe një dy, dhe një lidhje një fishe që i përket brinja e këtij dritkëndshi me atomin e karbonit të dytë,
Gjithsej 3 i duhet dhe një lidhje me hidrogenin për të plotësuar valencën 4. Në këtë mënyrë un kam shkruar formulën e strukturës së hapur për këtë ciklobutandien 1-3. Atëherë, për të provuar që kam kaq atome karboni, pra 4 dhe 4 hidrogen, un shkoj tek shkrimi i formulës molekulare. Atëherë, di që formula e përgjithshme për një ciklo alken është CnH2n-2. Është homologe, kjo është homologe me formulën e një alkini, të një hidrokarbur i pangopur. Në rastin tim, un kam C4, numri i atomeve të hidrogenit do të jetë 2 her 4, 8, 8 minus 2, 6, H6. Atër mua më ka dal nga formula C4H4. Do thoni pse? Atëherë, do them pse, sepse nuk kam vetëm prezencën e një lidhjeje, por kam prezencën e dy lidhjeje. Pra, pikërisht, dy lidhjet që unë kam në atomin e karbonit të parë dhe në atomin e karbonit të tretë, pra, këto dy lidhje kanë okupuar pikërisht të dyja atomet e karbonit dhe atomin e karbonit të parë dhe atomin e karbonit të tretë, e kanë okupuar me një lidhje dy fishe, gjë që kushtëzon dhe redukton numrin e atomeve të hidrogenit 2 më pak se sa formula që unë kam shkruar. Dhe jam në regull në shkrimin e kësaj formule. Atër, në këtë seminar ishte marrë shembul për shkrimin e një formule të një ciklo alkeni dhe të një ciklo alkani. Tuk e ndjekur regula që unë ju thash, asnjëherë nuk do të gaboni. Në qoftë se ju e lexoni hap pas hapi dhe me vëmendje formulën dhe e përktheni atë në formulë strukture, ku se cila nga parashtesat tregon një specifik të caktuar prezencë lidhjesh ose jo, prezencë radikalesh ose jo, prezencë në këtë rast të pranisë lidhjeve dy fishe, pra dy lidhjeve dy fishe ose jo, ju duhet ta lexoni me shumë vëmendje në mënyrë të tillë që në përfundim ta shkruani siç duhet formulën që ju është dhënë. Me kaq po e mbyll seminarin e sotëm. Faleminderit.